një persona me maska kanë tentuar të grabisin një pikë të këmbimit valutor në qytetin Bregdetar të Vlorës. Ngjarja ka ndodhur mëngjesin e së dielës në bulevardin Vlorë-Skel. Të maskuar ata janë afruar pikës së këmbimit valutor me qëllim për të marrë shumën e parave që gjendej në të. Por autorët, ende të pa identifikuar, nuk kanë arritur të grabisin asgjë, pasi janë larguar nga vendi i ngjarjes, sapo kanë vënë re praninë e një patrulle të policisë. Urime zyrtare nga drejtoria e policisë së Vlorës bëjnë me dije se uniformat blu janë vënë në ndjekje të dy grabitësve. Dyshimet e para janë hedhur mbi persona të sketuar, që kanë precedent të mëparshëm penal.